Asi gjo s'kam bo, asi gjo nuk kam bo. Thjesht po tenton tani, tani, jo, demek e kapa unë dhe po vazhdoj lojën. Unë s'kam nevojë, ti je ai që ke dashur me fut xixa mes meje dhe Brikenës, e s'ke për t'ja dal kurrë, Po ti e ke bërë, mo, se ke fol më përkrah të saj, duke i thënë Mateus si të sillet me të, duke i thënë Mateus se si të sillet me të. Po ç'ke, kam rastisur, kam hyrë, pa jo mbasi kështu e ka tipin, po vazhdoj edhe një çik. Pra, po i mëson ti Mateos që dhe vjen e na bën si Don Juan, na bën si Don Juan, se si të ngacmoj një vajzë të cilën e kam puthur 4 vite më përpara, që nuk vjen t'i bëj një kompliment, moj vajzë, sa e bukur që ke sot, moj sa mirë që ke bërë sot, moj sa bukur e paske bërë, të lumshin duart për këtë gatimin, po zero, ka kaluar më pak kohë me atë se çdo njeri tjetër në këtë shtëpi, dhe ti përpiqesh që t'i japësh kështu. T'i japësh serum, se ai vetëm për serum ka nevojë, se është dyll i verdhë gjithë kohës. Po ti për çka ke nevojë? Do serum ai, edhe t'i thotë Juela që shiko, vazhdo dhe një çik, vazhdo dhe një çik. Ajo ja ka mbyll portën, e ka fik edhe taksimetrin, ajo e ka fik edhe taksimetrin, e ka zbrit bap përjashta dhe tani je ti që përpiqesh ta mbash me serum. Po s'ke shanse, o Angelo. Bicikleta, bicikleta.